Kampia u zhvitë Birkenau, i qliruar nga armata e kuqe 75 vite më parë në 27 janar të 1945, është simboli më i njohur në botë i tragjedisë Shoah dhe zgjedhësimin e ciganëve, homoseksualve, disidentëve, polakëve, sovjetikëve dhe personave me afro rreth 20 kombësi të ndryshme, të organizuar nga regjimi nazist në përmasat e një industrie të mirëfillt, por është edhe i vetmi kamp për qëndrimi që vendosi metodën për çmuese për të identifikuar të burgosurit, duke i shënjuar në mish me një tatuazh. Në kampet e tjera të ngritura në Rajhun e Tretë, të deportuarit mbanin një numër identifikimi të qepur në veshje në lartësinë e gjoksit. Në fillim të vitit 1943, shefi i Auschwitz, Rudolf Hess, vendosi që të bënte numrin tatuazh tek të gjithë të burgosurit, burra dhe gra, me përjashtim të gjermanëve. Nazistët besonin se kjo ishte mënyra më e mirë për të identifikuar të gjithë të burgosurit edhe në rastin kur vdisnin. Nisur nga përmasat e mëdha të kampit të shtrirë në 40 km katror, me 47 kapanone të shpërndara në të gjithë territorin. Numri identifikimit bëhej tatuazh në parakraun e majt, zakonisht në pjesën e jashtme, disa herë në brëndësi. Shriver, siç njiheshin shkruesit e tatuazheve që ishin po ashtu të burgosur, regjistronin emrin dhe numrin në momentin që caktuai baraka ku do të strehoheshin. Vendosja e një numri konsiderohej si kulmi i procesit të dehumanizimit. I burgosur nuk kishte më një emër, por thjesht një numër në regjistër. Duhet ta mësonte të përmendesh për të pasur mundësi që ta thoshte në gjermanisht në çdo rast kur thirrej. Për hebrejt ky ishte një proces edhe më i vështirë, pasi në Talmud, librin e shenjtë të tyre ndalohet çdo lloj forme ndryshimi të pakthyeshëm të trupit, përfshirë edhe tatuazhet. Por dihet se njerëzit kanë aftësinë e përshtatjes me çdo gjë, edhe me ferrin në tokë, sikurse do të thoshte një ndër të mbijetuarit e kampit, Primo Levi. Për më të vjetrit në kamp, një numër mund të thoshte gjithçka: datën e mbërritjes në kamp, karvanin në të cilin bëje pjesë dhe kombësin. Për këtë arsye një numër trajtuhet me respekt prej tyre, ende sot e kësaj dite, kur kanë mbetur ende pak të mbijetuar për të treguar një kapitull tragjik të jetës së tyre.